Republika e Maqedonisë mbetet e përkushtuar në qëllimin e saj që të bëhet anëtare e NATO sa më shpejt. Si Ministri e Mbrojtjes, vazhdojnë me reformat në armatë në sektorin mbrojtës, sepse ato reforma janë të nevojshme për shtetin, sepse në këtë mënyrë ndërtojmë armatë të fuqishme, mobile dhe efikase, ndërsa njëkohësisht duke i plotësuar standardet e NATO-s. Këtë e theksoi Ministri i Mbrojtjes Zoran Jolevski në fjalimin para pjesëmarrësve të forumit të sigurimit vendimet nga samiti i NATO-s në Varshavë, implikimet për aleancën dhe për vendet e Ballkanit Perëndimor, që në organizim të Marshall Qendrës së Republikës së Maqedonisë për të katërtën herë mbahet në orë. Jolevski përkujtoi se para dy viteve filloi procesi i modernizimit të ARM-s, i cili tani është në fazë të implementimit. Për momentin kryhet përvetësim i mjeteve të nevojshme mbrojtëse, të cilët janë të në pajtim me standardet e NATO-s, dhe ushtarve dhe oficerve të Maqedonisë ju mundsojmë ta kryejnë detyrën e tyre, tha Jolevski. Ministri i Mbrojtjes theksoi se ARM-ja do të vazhdojë të bashkëpunojë me vendet e tjera anëtare të NATO-s, si në shërbime të përbashkëta ushtarake, ashtu edhe në misionet e aleancës, kombeve të bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Me pjesëmarrjen e ARM-s në misione dhe shërbime të tilla, ushtarët tani marrin aftësi dhe përvoja të mëdha që i bën edhe më të aftë, tha Ministri i Mbrojtjes. Ambasadori SHVA-s në Shkup Jess Bailey theksoi se takimet e tilla janë një mundësi e mirë për përfaqësuesit e institucioneve nga të gjithë partnerët shtetërorë të NATO-s që të diskutojnë për çështjet e rëndësishme që prekin rajonin. Për samitin e NATO-s në Varshavë, Bailey tha se ka qenë garanci e jashtëzakonshme, jo vetëm për shkak të vendimeve të sjella me të cilët konfirmohet vendosmëria e aleancës për përgjigje kolektive në përballjen me sfidat e reja dhe kërcënimet që vijnë nga lindja dhe jugu. Sa i përket integrimit të NATO-s të Republikës së Maqedonisë, ambasadori SHVA-s theksoi se aleanca nuk është vetëm strukturë mbrojtëse, por bashkësi e shteteve të cilët promovojnë vlera të demokracisë, qeverisjes së të drejtës, lirive.